Gazben Bardhi u largua në heshtje 2 orë pas mesnatë nga mbledhja e kryesisë ku u fol për zgjedhjen e kryetarit të ri. Reagimin e bëri përmes zyrës së shtypit në orën 11 të mërkurës. Sjelljen e personave që u futën brenda ambienteve të selisë dhe që ndaluan deputetët në rrugë i quajti veprime si të një grupi paramilitar. Dhuna verbale, presioni dhe shantazhi kundër deputetëve të Partisë Demokratike që mendojnë ndryshe nuk janë mjete politike. Kjo sjellje prej grupimi paramilitar hedhën e bashkëtesën brenda kësaj force politike dhe dërmon në mënyrë përfundimtare besimin e qytetarëve tek PD. Bardhi i ftoi kolegët që të distancohen, duke paralajmëruar thellimin e përçarjes nëse nuk ka një reagim. Përmes dhunës, presionit dhe shantazhit nuk ndërtohet asgjë fatgjate në interesë të demokratëve dhe të Shqipërisë. Pas kësaj deklarate të sekretarit të përgjithshëm dhe pas tensioneve në mbledhjen e kryesisë nisën edhe dorëheqjet. Deputeti Flamur Hoxha njoftoi largimin si antar i kryesisë dhe nga detyra si sekretar organizativ me argumentimin se nuk është në lartësinë e asaj kryesie. Të njëjti veprim ndërmori edhe deputetja Aurela Nebia, e cila njoftoi dorëheqjen nga antare e kryesisë.